Fshati Petrovë. Data 7 prill 2025. Çfarë bore ka ra? E njerëzit që s'janë damaqina, i kanë harxhu drutë nuk kanë ma shumë rezerva, tashti vrapojnë me ba dru këtë borë. 7 prill, po shumë interesant. Krejt bora e bo sikur me konë në vjetë nëntor dhe dhjetor. Fshati Petrovë. Data 7 prill 2025. Dje ka ra borë edhe borë e madhe. Thotë televizor diku 5 cm, po këtu 10 cm ka na ka ra. Kush u pregadit herët edhe u konë domaqin, ka dru te në dhjetor të vitit tashëm. Kush s'u pregadit e s'u domaqin, shesin dru e për veti tash s'kam, vrapojnë me bo dru se mërdhihen. Unë gjithmonë drutë i kum bo për veti ma t'pari. Kur kum maru kosha hamora, i kum maru koshat e hamorat për veti, tani kum shit. E s'kum hjek, edhe tash qashtu. Drutë i baj gjithmonë për veti. Megjithëse mo nuk shes. Petrova është e madhe edhe e hapët. Po krejt e ka rrok bora dje. E ka mbulu bora krejt tokën e shtëpijat. Edhe atje nalt kodra është Petrovë. Që atje shtimja ku i E krejt u bo sikur me konë nëntor ose dhjetor, dimër. Tash Petrova përfundoi edhe erdhëm në Reçak. Dhe me thonë, bora e ka mbulu si Petrovë, Monopolc, Reçak, Shtime krejt. Edhe më kthy me një anë, siç ka thonë Hafuz Ilazi i Sllupçanit, rahmetlia, me qitë një erë në mes popullit, krejt ja nin erën, me kon erë e keqe, krejt ja nin erën. Edhe bora, ashtu, e ka mbulu krejt tokën, se i ka zonë demelat, tash t'i thujnë se po dalim në Shëngjergj edhe nuk kanë dru. Edhe du të me vrapu me gjetë dru e pelet e me bli. E du me konë domaqin. Kështu, këtu është Reçaki, kështu lidhet dhe puna e shtetit. Qysh është një domaqin shpije, qashtu e ka familjen. Nëse është domaqin i mirë, djem e çika, gru, krejt bohet mirë, krejt familjar, nipa, meza, krejt bohet mirë. Nëse është domaqin i keq, shkojnë keq prap. Me këto lidhet edhe shteti, që ky dhe Reçaku, edhe shteti, nëse që ka pushtet të mirë, shteti shkon marë, populli shkon marë, gjitha institucionet shkojnë marë. Nëse pushteti në kryt, është i prapt, është fesatxhi, krejt shteti shkon prap, bëhen rrafje, mytje, mytje vetvete, mytje tjetrin, mytje me kerre, rreziqe. A në qoftë se pushteti është i drejtë, ligji funksionon edhe ndalohet këqija shkon puna mirë e marë. Inshallah, popullin të me falë Zotin, se nuk dinë shumë, ose qaq dinë. E pastaj, si të bëhet populli në rregull, edhe pushteti bëhet në rregull. Se pleqt kanë thonë, qysh është mileti, bëhet pushteti. Bore, bore, ka marrë krejt këtu. Ta shtimja o. Dikush të të na s'ka ro, po prej Monopolcit Petrovë, Reçak Shtime, krejt bora e ka mbulu. Që edhe katuni Monopolc, që shumë është i mbulum. Me borë. Data 7 prill. Të më një muj Shëngjergji ka. Shta do të më përgatit njeri, tanë në mënyrat. kanë në dorë, ja dhjetor dimni. Po sot menjëherë po nxen dilli. Edhe këtë borë kësmet tej në aksham e shkrin. Boll e madhe po e shkrin. Kështu janë edhe do njerëz. I thujnë vetit i naltë e i madh, po Zoti fuqiplot sjell smundje, sjell edhe vdekjen edhe shkon. Shumë shpejt, sikur kjo borë. Dje ra bora, sot e hjek si nxen dilli mirë. Prandaj duhet m'u mush men populli shqiptar, se në shumë mënyra e kemi lëshu pritën. Po edhe bora edhe pse unë prill e ka hijeshinë e vet, bukurinë e vet. E ai që s'ka dru, inshallah mërdhinjet, pse mos mi bo drunt? Ka peleta, ka rryma, ka krejt. Edhe erdhëm deri në fshatin Mollopolc këtu. Kjo është kulla e jeme. Edhe përfundoi filmi.